Duke nisur nga kjo e premte, godina e sanatoriumit të vjetër do të jetë jashtë funksionet. Skopia dhe pajisjet e tjera janë transferuar drejt Poliklinikës së qytetit. Në katë të dytë, tek laboratori duke nisur nga hëna, qytetarët do të mund të kryen kontrollet e nevojshme radiologjike dhe skopit. Sa i takon planeve se çfarë do të bëhet me godinën e vjetër dhe faktin se nga hëna të sëmurët me tuberkuloz apo sëmundje të tjera infektive, sikurse në spital, do të jenë edhe në poliklinik afër pacientëve të tjerë, nuk ka asnjë sqarim nga ana e drejtorisë së spitalit rejonal Shkodër. Transferime të tilla larg sqarimeve zyrtare, mbetej një sorollatje më tepër për pacientët që shkojnë nga spitali rajonal tek ai i vjetër dhe së fundmi drejt poliklinikës, pikërisht në ditën botërore të pneumonisë. Ky shërbim mbetet më në terr informativ se asnjëherë. Tre vite më parë, ministra e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu tha se godina do të kthehet në spital të ri të Mirfield, por një gjë e tillë nuk ndodhe, duke lënë në dyshim faktin nëse kjo godinë do i kaloj spitaleve private, siç u aludua vite më parë, për të parë se cili është fati e asaj godine, duhen pritur muajt vijues.